Mirë, rikthehem duke qëndruar sërish tek çështja e Fredi Belerit. Jam me zotin Vangel Dule, kreu në PBDN-s. Përshëndetje zoti Dule. Përshëndetje. Ne ju kemi ndjekur edhe gjatë natës, por në kushtet që po flasim, çfarë akuzash ka për zotin Belerin? Dhe çfarë provash ka ndjenin tuaj që ai është shoqëruar? Informacioni që kam dhe është informacion jo zyrtar, sepse siç edhe juve nuk keni në dispozicion një njoftim zyrtar nga autoritetet gjyqësore apo policore, në të njëjtin situatë ndodhem edhe unë, në mënyrë jo zyrtare, me sa jam informuar, ende zoti Beleri nuk ka një informim se përse është shoqëruar. Aq më tepër që nuk ka as një hetim në lidhje me personin e tij. Kjo e bën edhe më absurde situatën, që një kandidat dhe sipas të gjitha treguesve, pretendenti kryesor për kreun e bashkisë së Himarës, shoqërohet në një mënyrë të tillë, e cila është e pakonceptueshme dhe e papranueshme, më tepër i ngjante si një rëmbim dhe pengmarje, se sa një shoqërim i policie të një shteti. Dhe të gjitha këto janë thjesht dhe vetëm vazhdimi logjik i gjithë retorikës agresive për te çdo limiti të pranueshëm nga kryeministri Rama gjatë gjithë javës së fundit kundër zotit Beleri. Zoti Dule, t'ju pyes, më lejo, ju vetë mbrëm, duke qenë se keni ndjekur, është kandidati propozuar nga ju, a keni bërë një tentativë për shembull që të lidheni me zotin Rrumbullaku, se e di pse më ngacmon kjo, duke qenë se that, si ju, si ne, nuk kemi një njoftim zyrtar, kështu që më lejo t'ju pyes, a keni tentuar ju me këtë zotrin që janë drejtues lartë të policisë të komunikoni, a keni një përgjigje? Në radhë të parë, që në momentin sa po mbërrita në Himar nga Saranda, ju drejtova komisariatit të policisë, ku më njoftuan se thjesht kishin zbatuar një mandat të SPAK. Po, të SPAK, ndërkohë sot nuk na rezulton që është i SPAK-u. Shumë më vonë, në komunikim me autoritetet më të larta të policisë së shtetit, më konfirmua se nuk kishte lidhje me SPAK. Po, nga zoti Rrumbullaku? Me prokurorin, apo nuk është rëndësi nga nivele më të larta. Dakord. Dhe mu konfirmua se ishte prokuroria e Vlorës autoriteti që kishte iniciuar procedimin. Pra, juve e shikoni se nuk ka një qartësi në veprimet e ndërmarra. Dhe kjo ndodh pikërisht se nuk kemi një artikulim të qartë juridik, por kemi vetëm veprime politike ku fatkeqësisht janë implikuar edhe segmente të policisë dhe të drejtësisë. Kolegu Rusta pak më parë më tha që pritet lirimi për të ndjekur në gjendje të lirë. Jeni ju në dieni të kësaj? Me burime kishte, prandaj po e citoj dhe unë se duhet jemi të kujdesshëm dhe të saktë, me aq informacione sa kemi. Unë nuk kam një informacion. Logjika e shëndosh, logjika e shëndosh e kërkon një gjë të tillë. Sepse kur nuk ka një flagrancë, është e qartë se që të shoqërohet një qytetar, cili do qoftë ai, aq më tepër një kandidat, dy ditë para procesit zgjedhor. Nuk mund të shoqërohet në qoftë se nuk është të thiru, dhe vetëm në rast se pasi është të thiru, nuk është paraqitur, atëhere praktikohet shoqërimi. Kuptoj. Këtu kemi një shoqërim, i cili me mënyrën që u bë, me njerëz me maska, disa në uniforma, disa pa uniforma. Në errësirën dhe terin e pas mesnatës, është e qartë se është një veprim i frymëzuar nga teri. A mund të na thoni zoti Dule, nëse keni dieni se kush tjetër ka qenë me zotin Beleri, është e vërtetë që janë 6 persona të shoqëruar sot? Dhe në çfarë niveli kush janë këta? Di për 6 persona, unë di për 3 persona, për zotin Beleri, avokatin e ti, i cili u shoqërua edhe ai në komisariatin e Vlorës dhe u lirua për afro 2 orë, ishte edhe një qytetar tjetër i Himarës,
i cili edhe ai mbahet ende, dhe i cili ka probleme të jashtëzakonshme shëndetësore dhe fatkeqësisht duke rezikuar drejt për së drejti jetën e ti, mbahet ende. Dhe po ju a them, për ata që dinë se çfarë do të thotë, ka bërë implant zemre. Dhe mbahet që në mesnat, në qeli. Pano Kokoveshi është një emër që unë me informacione me kolegët kam arritur të të zbuloj përveç zotit Beleri se identitetin e personave tjerë nuk e di. Çfarë përfaqëson zoti Dule? Është një qytetar i Himarës që ka biznesin e vetë. Biznesmen, Dhe besoj se edhe të gjithë ata që kanë bërë pushime në Himar, do të kenë shijuar mikpritjen në lokalin e tij në një vend shumë të bukur. E kuptova. Po personi që ju thatë që rrezikon sepse ka një transplant, ka një operacion. Është pikërisht personi që po flasim, Pandeliku Kaveshi. E kuptoj. Pra, ju po më thoni që Pano Kokoveshi është personi që ka bërë transplant e zemrës dhe që rrezikon duke u mbajtur në qeli, pra sepse ka këtë gjendje shëndetësore. E kuptoj. Tani t'ju pyes edhe për diçka tjetër. Në çfarë niveli zoti Dule është kjo çështje, sa politike, sa drejtësisë, unë s'di ta them, ju jeni pronësuar për këtë. Sepse më herët, na u tha që dhe ambasadori i Greqisë në vendin tonë po zhvillon do shta një takim me ministrinë e jashtme. Ajo që unë do t'ju pyes është çfarë mesazhesh kemi ne nga Greqia për këtë çështje? Kush është qëndrimi në dijen tuaj? Unë kam një informacion të përgjithshëm që është çështje e parë edhe në mediat në Greqi, por nuk di detaje për faktin se duke qenë dhe duke ndjekur çështjen në zhvillimin e vet dinamik, nuk kam dhe mundësinë e informimit sistematik. E kuptoj, pra nuk e dim se në çfarë nivele është ka arritur në rrugë diplomatike. Ne do të presim, ndoshta do të kemi një njoftim duke qenë se kolegët tanë thonë që ka një takim, pak të ndërtani, ju më konfirmoni që në media pra është prezent atje. Për te i kësaj... Këtë mund t'ja konfirmoj, nuk është thjesht në media, është tema e parë. Për më tepër juve mund të keni informacion më tepër që indiqni në vazhdimësi. Po thellohemi se dhe ne kemi marrë me radhë dhe të shohim pak me kolegët, me ju, ndoshta në politikanë që të kemi një informacion sa më të qartë. Tani, se Dule, t'ju pyes pak edhe politikisht, e gjithë kjo, se u mësova që gjatë natës nuk di sa e vërtetë është, ka pasur qytetarë të cilët ka reaguar, janë mbledhur së bashku, ndërkohë nga ana tjetër, po kolegu Arsen Rusa më njofton se në KZN i Himarës sot në orët e para të mëngjesit ka pasur prezencë policie, nuk kam një përgjigje se për çfarë arsye dhe në çfarë kushtesh lidhet edhe me shoqërimet. Ju keni informacion për këtë dhe si do të ndikojë kjo në rezultatin e zgjedhjeve? Së pari, isha i pranishëm në grumbullimin e qytetarëve duke protestuar për para komisariatit të Himarës. E dyta, prania e forcave të rendit ishte iracionale ditën e djeshme dhe të sotme. Duhet të jemi të gjithë të ndërgjegjësuar se kemi precedente shumë të rrezikshme në proceset e më parshme zgjedhore në Himar, dhe sidomos në proceset zgjedhore për pushtetin vendor. Për jedhoj, zhvillimet e djeshme dhe të sotme janë një ogur i keq për ndershmërim dhe barazim e zgjedhjeve në bashkinë e Himarës. Nuk hezitoj të ju them, zgjedhjet e lira në rrezik ekstrem në Himar. Zoti Dule, kush është i interesuar që Zoti Beleri mos të fitoj zgjedhjet? Çfarë interesash luhen në Himar? Interesat janë shumë të mëdha dhe të lidhura me instancat më të larta qeveritare të vendit. Ju vedini se kush ka marrë statusin e investitori strategjik në Himar dhe ku qëndron ndryshimi nga Beleri. Beleri në programin e tij ka prona tek i Zoti, sanksionimi kësaj të drejtë që do sjellë edhe zhvillimin. Pra, të gjithë ata që kanë interesa të paligjshme janë kundër fitores së Zotit Beleri në Himar. Është e qartë.
Zotule, dhe me lejoni t'ju falenderoj. Jo, vetëm a mund t'ju bëj një pyetje të fundit fare dhe mund përgjigjesh shkurt, lutem, se e di që ndoshta dhe u zgjata, po është kaq delikate. Ju that pak më herët që keni komunikuar me profesorës Klar, drejtorisë policisë, pa diskutim aty mësua që s'është çështje spaku etj etj që e shpjeguat se s'po marr më kopë. Po me kryeministrin Rama apo me përfaqësues të lartë, nivele të larta në Greqi, a keni komunikuar ju? Nuk kam komunikuar në nivellet e larta në Greqi, kam komunikuar me disa media që janë interesuar dhe atyre që kam pasur mundësin në tu përgjigjem. Dhe sa përsa i përket kryeministrit ton, nuk ka ndodhur komunikim, sepse kam tentuar me ministrin e rendit dhe nuk kam marrë një përgjigje, sikurse kam tentuar në mënyrë të përsëritur edhe me prokurorin e Vlorës dhe nuk kam pasur asnjë përgjigje. Kjo është situata. Kjo si i kësit sindikon të qytetarët do të maksimizoj votën apo janë demoralizuar për së ngjarje? Synimi i këtyre lëvizjeve është intimidimi, por rezultati real është i kundërt. Do të jetë mobilizimi qytetarëve dhe rezultati do të jetë shumë më i lartë se sa i që pritej. Qartë. Zotule, faleminderit dhe për mirë kuptimin, dhe që ishte prezent, po dhe për mirë kuptimin se doja të kisha një informacion me të gjitha detajet, ajsa mundemi.